Po dëgjoj. Mirë. Jam i sigurt se Gjyshi ka bërë një testament tjetër në cilin ti nuk përfshihesh. Ndërsa ti po. Po sigurisht që po. Dhe nga e morë vesh këtë? Sepse ma thaj, sepse e kishte para se diste, se e kërkoj noterin për ta legalizuar, sepse i adha Isabel Aldanës dhe se ti e kërkove në shpinë asaj gruaje. Pa prit pak më thuaj, kush që nga kjo Isabel Alabama apo Isabel Valdana? Aldana, vlaçko, Aldana. Aldana. Për të qenë më të sakt, gruaja që urdhrove ta vrisni, se cilës ja doje shpinë. Prova, prova, dua prova, ku i ke prova? Do t'i kesh, do t'i kesh. Unë nuk shoh se si. Ajo grua është e vdekur. Dhe shtëpia ku jeton të odoj që akshu si të gjitha gjerat që gjëndeshin brenda. Po të them se do t'i gjesh shumë më shpejt nga që e mërë me mund. Unë po të them se kjo grua është kaku kryesor i shërit me fshatarve dhe unë s'kam të bëja s'pak me këta. Ti i debove me njëra ato granga Rosaleda sepse të prishin planet e tua. Sepse do t'u amarë fshatarve tokat jo dha gjyshi im. Po t'u qëfar të duhet? Sigurisht që më duhet, sepse duhet respektosh testamentin. Prandaj. Shiko. Mjaft the budallëqe sepse që nge më i çmendur se ajo çmendura gruaja ime. Edhe kjo është një punë tjetër cilën duhet ma sqarosh, sepse Paula thotë se do t'ia marrësh gjithë aparat që ka. Përse kërkon ta shtrosh spitalin ta shesësh Rosaleda? Sepse është çmendur prandaj. Se Rosaleda është e ime dhe se Paula është gruaja ime dhe se unë mund të bëj me ato aparat çfarë të mdoje varta zemër. Dhe ti mjaft të futa hundut kudo. Mjaft bërtitët. Ose jeni çmendur fare, çfarë keni? Thua idioti djalit tën mama. Ti po vërtet Antonios. Të lutë mama thua idealit tëndë, që të meret me ato pasqyrat, dhe me ato gjërat e ti djelore, dhe le të shptoj botën për doj, po të bëj mirë të mos matet me mua. Jafti mosa. Dregu, edhe ti Antonio, mos më kërko, mos më kërko, sepse nuk do më gjështot. Kjo është pikrisht ajo që dua. Pikrisht kjo është ajo që dua. Jafti. Do të më gjësh po botë. Kjo është pikrisht ajo që dua se sarito, të të gjej.